Unë rrita fëmijët, erdhë kooperativa bujqësore, u zhduke dhe kooperativa, erdhë demokracia, erdhë në Tiranë, para 30 vjeç, që në 3 metë më marrë këtë qendër. Dhe këtu kam gjetë një rësi të dashur shumë. Pse, kemi shtaf se se ka kush. Në gjitha drejtimet. Mërën me fjallë buka, me fjallë temra, një herë s'ta thoni fjallë keqe. Edhe sa në akte i buka thotë, ju ma, mirë, se erdhë. Si nuk e zenë në i men. Në më kuptaja. Tu është në si. Kena dhe të eshën e madhe si është kërë vepër për ne. Që është mështë dhe këtë titër. Si mashallah si e këna. Të në problemet në e zilë. Nga gjitha orë, pusë nga ka gjuhe. Mërë këna shku në Budë, në Kosovë, në Paljaske. Kjo është rritje për ne. A mërë e vesh. Atër këtu këna gjithë një rësi si në familje. Marveshje. Marveshje është të beku i dërë. Në shpije, në shoqërie, në misije, kuda. Edhe te bashkët, ku janë bashkët bashkë. Kër s'kanë marveshje, s'ka dritë qëtëve. Aty ka diktaturë. Aty e më ndërëshi kulesh. E hanë sa durë. E vën dreqi kuleç. Ka ca shpreje shumë të bukura shqiptare. Shqiptari ka më hargjet, ka më rëzë këtu zë bëndë. Po. Shkruan në gegnisht, prel? Shkruan në gegnisht? Po, në gegnisht. Shkruan në gegnisht. Okej, kjo është letrare. Po, letrare. Kjo është shqipje letrare. Po, edhe të fishtës e shkruaj gjumën. Edhe të fishtës? Gegem. Ajo. Më përqenë shumë pishta, në fakt. Vëtet, thot në një vend, kemi bërë me bashkë, po Shqipë të kena bashkë. E kena bashkë. Ke një poezi të një shkrimtari tjetër që dhe të pëlqen shumë? Që ka? Unë e kam përqyë Majakovskin. Majakovskin, e? Kam përqyë Janis Ritsosin, grek, ashkur në burg. E thot një thonë një vend. Një atjeta thotë Majakovski. Vërtet thonë të bëj hapat i kohës, po është mëj madhë hapi poezijës tane. Sa dhe sot në shqitën e madhë, bocë, shakë poezijën tane të bukur. Pra poezia nuk vdes asnjëherë, poezia jeton në... Vdes njeriu, po poezia jo. Po një poet që të frymëzon, përveç atij, shqiptar. Ke një poet shqiptar që të frymëzon? Më ka përgjyë kësim dish. Ismail Kadare? Kadare, a i Korçari më. Ishtë me Kadare në bashkë. Agolli? Dritar Agolli. Agolli? Ka përgjyë shumë. Ka përgjyë Aki Starmili. Suliman Krasniqi. Mark Twain. A i Ivan Vazovi. Sa duhi. Të gjithë shkrimtarët i ke padur me qef? Ba, i kam pas, i kam. Që ka? A i se të dhe libër, hapë të të në kokë, a i borshka dhe mori libër librari. E tha, mua është shqitësi, liber shqitësi, e tha në kafe. E thiri, pse ke jarë me blej libra? Ke me blej me limen? Po, hapi dhe gjithë është. Po të prezentoj, thot, me kokat më të zgjuar boqë, si në të në librari me hemë. Me me libër, me lezoj. Pse së lezoj libër, po lezoj telefonin. Të në mëkate për e njështë vakësi. Po ti telefon ke? Kam. Po së përdor rrjetet sociale? Përdori dhe ato. I përdori dhe? Ato i përdori. Po ndonjëherë, ama kohën e merr libri më shumë se celulari, e? Libri. Ulu këtu me mua që të kemi poezit e tua në son. Prel. Orna. Xhaxhai si e ka patur emrin? Mark Kozmali. Mark? Baba im lo ka pa Del Kozmali. Nëna ime Del Bonja. Po, babaj nga se ka vdekur? Baba im? Po. Thash pra, vra në luftë. U vra në luftë? Unë ka mërë ka qenë oficer. Po nëna? Nëna u ndaga jeta? Nëna me lidhe me duhet e veta, mas që bani vite gjyshun. Dhe i ka thonë plaku tim, sa ma thoi vjarë për këtë depë, së e më ka vdes. Qa thunë me ka thonë, ka mërkun e punë, po pa ma thonë një fjallë ti për atë depë, po nuk më belë shpilën. I ka thonë, bjerë dhe unë.
që besa zori sati e bjallë stakon da për i viti.